Kështu duken shumica e lokaleve në Prishtinë në të cilat nuk respektohet fare ligji për kontrollin e duhanit. Ajo që filloi para 7 vjetësh si një sukses i madh, ndalja e duhanit brenda lokaleve, tash shihet si një dështim. Këtë pranojnë edhe në Ministrinë e Shëndetësisë, ku thonë se në vitet e fundit ka një përketësim të gjendjes sa i përket zbatimit të këtij ligji. Nëse bëhet një krahasim midis vitit 2013 ose vitit 2014, kur kanë qenë vitet e para të zbatimit të tij dhe vitet e fundit, ka një ndryshim, do të thësha një përketësim gjendjes sidomos në sektorin e gastronomisë. Në vitin 2013, kur ligji ka hyrë në fuqi, ka pas një sinkronizim të mirë të aktiviteteve midis institucioneve dhe shoqërisë civile, cilat e kanë shtyllë ligjin përpara, po ajo që ka qenë e rëndësishme është që ka pas edhe një përkrahje shumë të fuqishme politike. Edita Pozhegu është hulumtuese në Qendrën për Zhvillim dhe Avokim në Kosovë dhe bën monitorimin e zbatimit të ligjit për kontrollin e duhanit. Veprimi i parë që është dashur të bëj është një kontrollim i madh nga ana e inspektorave në lokale, sidomos në lokalet ushqimit edhe në bare, ku më shumë të shkelet kjo ligj. Mundë është dashur gjykata me i shqyrtu sa më shpejt këtë rasë, në mënyrë që dënimet e ipen sa më herët. 50 euro është dënimi për personin që tymos duhan brenda në lokal, kurse 300 euro për përgjegjësin e hapësirës. Dënimi më i madh është për pronarin e lokalit, i cili mund të gjobitet deri në 3.000 euro. Ky është numri për të lajmëruar rastet kur dikush tymos duhan në hapësira të brendshme. Por mos prisni se inspektorët do të vinë më një herë. Na vetë që njoftojmë inspektoratin e shkunë të në Godali nuk e dim, na vetë që pranojmë firmën. Rasti paraqitet tek inspektorët sanitar dhe ata dalin për kontrole disa ditë më vonë, ose nuk dalin fare. Të njëjtit nuk kanë dashur të flasin për mungesën e kontrolleve në për lokale. Ata disa herë janë ankuar se nuk kanë inspektor të mjaftueshëm. Qeveria e kryeministrit Albin Kurti ka premtuar se do të rris numrin e inspektorve. Disa qytetarë thonë se pirja e duhanit në hapësirat të brendshme të lokaleve është bërë shqetësim shumë i madh muajve të fundit. Spak nuk respektohet edhe, është një kokëqari për mua me gjetë një ambient ku do doja ta kaloj një moment me një shok apo qoftë edhe vetë. Unë vetë mas pari nuk pi duhan, edhe pi një farë mënyre pi vuj pasojat e më zbatimit këti ligjë, dhe më thonë ligjën fillim unë kujtojt ka pas një zbatushmëri matë naltë, dhe më thonë një nda ato hapsinat ku pijet, ku lejot edhe ku nuk lejot. Po, keq është, po kjo do të thotë që edhe inspektorët nuk po punojnë sa duhet në këtë drejtim. Duhet me pas kontrole matë shpeshta, edhe dënimet ekzistojnë, por nuk po zbatohen, nuk e di pse. Si pas të dhënave zyrtare, mbi 20% e popullsisë në Kosovë janë duhanpirës. Brenda vitit në Kosovë hynë rreth 3.000 tonë duhan, në vlerë mbi 300 milion euro.